Jam sot tu para jush për denoncuar publikisht dhe më pas për t'i kërkuar prokurisë posaçme hetimin e një prej skemave më korruptive të kësaj qeverie, shitblerjes së palishme të energjisë elektrike me një abuzim që vetëm për një vit, si pas ekspertve kombëtar dhe ndërkombëtar, llogaritet në rreth 180 milion euro. Përgjegjësia kryesore për zbatimin e kësaj skeme korruptive, që vjedh buxhetin e shtetit dhe kalon miliona euro në llogarinë e 4 apo 5 kompanive private, është ministra e energjisë Belinda Balluku. Në informacionin që grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ka vënë gjatë ditës së sotme në dispozicion prokurisë së posaçme antikorrupsion, shpjegohen me detaje dhe paraqitet me dokumenta zyrtare e gjithë veprimtaria, veprimet dhe mos veprimet e shtetasës Belinda Balluku me funksion zëvëndës kryeministre dhe ministre e energjisë, e cila ka lejuar që energjia elektrike të shitet me humbje jashtë tregut të bursës së energjisë në kundërshtim flagrant me ligjet dhe vendimet në fuqi duke vjedhur hapur qytetarët shqiptar. Me vendosjen në funksion të bursës shqiptare të energjisë vitin e kaluar, kesh kishte detyrimin ligjor të tregtonte në bursë energjinë e pakontraktuar, por kjo nuk ka ndodhur. Raportet e entit të energjisë provojnë se kesh ka shkelur ligjin vitin e kaluar dhe deri në këto moment, pasi nuk e ka nxjerr energjinë e pakontraktuar në bursë, por e ka blerë shtrend dhe e ka shitur lirë te kompani private seksere të shitblerjes së energjisë elektrike në Republikën e Shqipërisë. Për të folur më konkretisht me disa shifra, po pa hyrë sigurisht në detaje teknike, në mënyrë që skema korruptive të kuptohet sa më qartë. Vitin e kaluar, kesh ka deklaruar se ka bler jashtë bursës rreth 561.000 megawatt orë me çmim të lartë, më të lartë se sa ai që shitej në bursë. Llogaritjet e ekspertëve zbulojnë se vetëm nga ky transaksion është kapur një dëm për rreth 6 milion euro për buxhetin e shtetit, vetëm për këtë segment të këtij operacionit palishëm që ble jashtë bursës energjinë më shtrend të klientët e vjetër apo të rinj të keshit. Ka dhe një operacion tjetër nga kesh që ka quar mëtej skemën skandaloze të abuzimit me parat publike. Kesh jo vetëm ka bler shtrend jashtë bursës, por edhe ka shitur lirë po jashtë bursës, me gjithse ligji ja ndalon tregtimin jashtë bursës shqiptare të energjisë. Vetëm për vitin 2023, kesh ka shitur jashtë bursës rreth 640.000 megawatt orë energji, duke qënë se ka shitur më lirë se sa çmimi mesatar në bursën e energjisë, dëmi llogaritet rreth 10 milion euro. Po cili është roli i shtetasis Belinda Balluku në këta aferë abuzimi prej miliona euro? Ministrja e Energjisë është kryetare Asamblesë së Përgjithshme të Korporatës Elektroenergjitike Shqiptare, personi përgjegjës që firmos për çdo shpenzim dhe bilancë kompanisë. Pa miratimin e Belinda Ballukut, skema korruptive e shitblerjes së energjisë jashtë bursë dhe abuzimi me miliona euro do të ishte i pamundur. Ministrja e Energjisë, si kryetare Asamblesë së Përgjithshme të Korporatës Elektroenergjitike Shqiptare, nuk ka marrë asnjë mas, edhe pse ligji e detyron, për ndaluar praktikën e palishme të shitblerjes së energjisë jashtë burse me një dëm të frikshëm, vetëm në një periudhë të studiuar prej nesh, prej gati 16 milion euro dëm për buxhetin e shtetit. Por skema korruptive me shitblerjen e energjisë në mënyrë të palishme jashtë burse në përfitim të vetëm pak kompanive private nuk përfundon këtu. Kjo është vetëm maja e icebergut. Nga verifikimet e bëra nga ekspert, kombëtar dhe ndërkombëtar, rezulton se kesh ka falsifikuar të dhënat e dorëzuara tek enti regulatori energjisë,
për të fshehur tregtin e palishme që ka bërë me energjin e cila shitet me çmime të ndryshme për fasha të ndryshme orari. Këto fasha orari energjie të tregtuara jashtë bursës, kesh nuk i ka raportuar ashtu siç ligji e detyron, sepse kur të dhënat kryzohen, rezulton se kompania shtetërore e energjisë nuk ka mbrojtur interesin publik për të rritur fitimet apo minimizuar humbjet, por ka vepruar në interes të 3 apo 4 kompanive private për të rritur në mënyrë abuzive fitimin e tyre. Belinda Balluku, e cila kontrollon çdo strukturë që ka lidhje me shitblerjen, transmetimin dhe shpërndarjen e energjisë, që nga kesh, OST, OSHE, nuk mund të bëj të paditurën. Ministri i Energjisë ka firmosur për bilancet e rreme dhe të falsifikuara të keshit. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i kërkon prokurisë së posaçme që menjëherë të kontraktojë ekspertë të pavarur të energjisë për të shqyrtuar provat e plota të vëna në dispozicion për nesh dhe ku rezulton që vetëm për një javë fjala vjen në procedurën për blerjen e energjisë, konkretisht në datat e analizuara nga ne 24 deri në 30 qershor, abuzimi shkon 1 milion euro. Në ndrejtimin e Belinda Ballukut, energjia elektrike është trajtuar si një mall për të pasuruar një grusht kompanish private dhe për përvarfëruar njerëzit e zakonshëm. Në informacionin që i kemi dorëzuar prokurisë posaçme, kemi vënë në dispozicion dokumentat që faktojnë se kesh ka blerë energjinë elektrike edhe atëherë kur Shqipëria kishte të prica prodhimi disa muaj më parë. Nga këto transakcione abuzive, ekspertët kanë konstatuar apo llogaritur një dëm për rreth 22 milion euro. Këto para mund të ishin kursyer buxhetit shtetit nëse Ministria e Energjisë do të zbatonte ligjin dhe nuk do të lejonte skem tjetër korruptive të blerjes shtrend të energjisë edhe në kohë mbi prodhimi. Ky është një nga skandalet më të mëdha të tregut të energjisë elektrike në Shqipëri, që shtrihet edhe në manipulimin për humbjet në rrjetin e energjisë. Nga përllogaritjet e ekspertëve rezulton se humbjet faktike janë në nivelin 27.2% për tensionin e ulët dhe 1.3% për tensionin e lartë, duke sjell vetëm për vitin 2023 një vlerë totale humbjesh të barabartë me 124 milion euro. Një dëm i jashtëzakonshëm ky, të cilin e paguajnë çdo ditë shtrenjt qytetarët shqiptar përmes çmimit lartë të energjisë elektrike. Me raportimin e të dhënave të pasakta për të fshehur abuzimin dhe cash menaxhimin në rrjetin e energjisë elektrike, me tregtimin e palishëm jashtë bursës së energjisë elektrike, me mosmarrjen e masave për të parandaluar shkeljen e ligjit dhe këtë skemë gjigande korruptive, Belinda Balluku dhe gjithë drejtorët, zinxhiri i drejtorëve të saj kryesor në fushën e energjisë i kanë sjell një dëm buxhetit shtetit vetëm për vitin 2023 për mbi 180 milion euro. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike kërkon nga prokuria posaçme një hetim të shpejt dhe profesional për një shkelje kaq masive të ligjit dhe për një abuzim kaq të madh me paratë shqiptarëve. Vendosja para përgjegjësisë e përgjegjësve kryesor, duke nisur me ministren e energjisë, njëkohësisht zëvendës kryeministren Belinda Balluku, konsiderohet edhe një provë për prokurinë e posaçme që në Shqipëri nuk ka personat paprekshëm. Ndëshkimi i autorëve të skemës që u vjedh shqiptarëve vetëm në një vit, vetëm nga disa transaksione të shitblerjes energjisë, 180 milion euro, nuk është një çështje politike. Kjo i përket çdo shqiptari që paguan energjinë elektrike më shtrenjtë, sepse kjo qeveri dhe Belinda Balluku i vjedh. Faleminderit.